Rikthehemi sërish në hapësirën tonë informative. Domethënia e konfliktit të Ukrainës për Ballkanin dhe Europën tani ka një sër zhvillimesh të ditëve të fundit, të cilat duket se kanë çuar dallg të tjera në vende të ndryshme, përfshirë këtu edhe vendet e Ballkanit. Për këtë do të flasim tani me Shkumbin Beqiri në një komunikim Skype. E kam zotin Beqiri live nga Prishtina për të folur pikërisht për këtë. Mirëmbrëma Shkumbin, kënaqësi që jemi në komunikim bashkë. Mirëmbrëma. Vladimir Putin përmendi për të disatën herë në fakt historinë e Kosovës dhe jo larg nga sot bëri një tjetër analogji me Luhanskun, Donbasin, pra përfshirë këtu edhe Kosovën. Ky në fakt është një argument cilit ai vërtet i beson apo ka diçka tjetër në gjykimin tënd këtu brenda që mund të analizohet? Realisht ai nuk është se i beson shumë këti elementi, por ajo është në kërkim të një legitimiteti ndërkombëtar të ndërhyrjes përmidhon drejt Rusisë me ndërhyrje në rastin e Donbaskut ose në rastin edhe Luhanskut. Dhe për këtë dhe ai thjesht mund provon ta fabrikoj një precedent, si që është rasti i Kosovës, për ta shfrytzuar në mënyrë që ai të ketë një legitimitet ndërkombëtar ose që lufta që është duke bërë në Ukrainë të ketë një pak a shumë të jetë e ngjashme atë se siç e mendon ai rastin e ndërhyrjes ndërkombëtare në Kosovë. Këtu kemi të bëjmë me një gjë shumë interesante sa i përket legitimitetit. Po. Njëri prej filozofëve më të njohur të gjerman e ka shpjeguar mjaft të mirë nivelin e legitimitetit që ka pas ndërhyrja në Kosovë nga ana e NATO-s. Ai thotë se pikërisht përngulja e qindra mira shqiptarëve prej shtëpive të veta, dëbimi jashtë vendit, krijimi një precedent i papar në ato përmasa për një kohë gjatë në Europë, është ai thotë se është pikërisht kjo është baza e legitimitetit ndërkombëtar, e cila i ka dhënë drejtë në NATO-s të ndërhyjnë Kosovë. Pavarësisht kësaj, pavarësisht që nuk ka një bazë, një normë juridike që bënd në mbështes, ka një parim, nëse mund quemi moral, cilin këtë rast të habërmas mjaftë mire ka shpjeguar, me cilin që NATO e ka përdor dhe ka mundur dhe ka intervenu në Kosovë. Këtë element legitimus të ndërhyrjes në Donbaskë dhe në Luhansk, Putini nuk e ka, për arsye se atje nuk e ka as për rastin e Krimis, për arsye se atje nuk janë bërë krime të asojnë, krime të cilat asë që mund të krasohen, po asë nuk ka pas, vetë shteti Ukrajinës nuk ka pas një tendencë për me shkaktu një historitë të ngjashme me Kosovën, një që mi dhënë drejtën Rusisë për me ndërhy. Se për të tishtë e ngjashme edhe komunitetin ndërkombëtarësën për flasë, përëndimi nuk do të mbështes të Ukrajinën në këtë rast. Këtu kemi në pikpami juridike, ose përmarëm një shembol, planin të cilin e ka paraqitur, ose propozimin që ka paraqitur martja ahtisari të Kombët e Bashkuara, a i kërkon në mënyrë të prejër në atë plan që rasti Kosovës në asë një rëthon për asë një arsye nuk mund të jetë precedent. Aqë më pak kur kemi të bëm me rasti ku komunitetet etnike janë bache si që është rasti Ukrajinës, por asë në rastet tjera ku për një arsye se një tjetër konfliktet mund të shfaqen. Kjo që Putini e bën është realisht është një përpjekje për ta gjetë një bazë legjitime në mënyrë që në instancë të dytë
të mund të ullet në tavolin me përëndimurët që ta bëj të arri atë që e ka dosht edhe Hitlerin luftën e dytë botërore. Kjo ndërkohë, Shkubin, në Serbi, për ta vijuar pak më tej, pra, se kjo është një ngjarje që ka përcjell edhe ka shkaktuar reagime, siç kanë qenë ato në Serbi. Jo vetëm në këtë rast, edhe më herët ka patur reagime në Serbi, pra pati deklarata publike, madje edhe protesta atje. Po, në rastin e Serbisë, Rusia ka grumbulluar reagime, tubime, protesta si pro, si kundër saj. Pra, thënë të gjitha këto, ku është më afër e pozicionuar Serbia së fundi në raport me Perëndimin dhe Rusinë? Në raport me Perëndimin dhe Rusinë, natyrisht se me këtë fundit, pra me Rusinë është e pozicionuar Serbia. Pra, jo vetëm për këtu arsye që sot mund ti prodhoj rasti Ukrainës, por edhe për shumë arsye tjera. Njëra prej arsyeve është që në Ballkan, të paktën ashtu është por dhe me tani, Serbia vazhdon të jetë një aliat besnik i Rusisë dhe e fakti që nuk ka vendosë të bashkohet sankcioneve kundër saj që ka vendosë Perëndimi e tregojnë qartë se me kë është. Pak rëndësi ka vota e saj pro rezolutës në Kombet e Bashkuara. Për arsye se ajo ka thjesht një element deklarativ dhe nuk ka, po një element konkret nuk ka. Dhe këtu nuk do të askush të ketë hamendësime se me cilin element është, me cilin palë është. Në këtë rast është me Rusin. Përderisa nuk ju ka bashku sankcioneve, kjo nuk kupton që është me Serbinë dhe... Përgjigja më saktë në linje me këtëm, e qartë. Gjdo tjetër bjen, është e pavlirë në krahasim me elemente tjera. Sot, presidenti Ukrainës Zelenski ju drejtu Parlamentit Shqipërisë me një fjalim, gjë që e ka bërë regullisht javët e fundit në shtetet ndryshme, ranë sy kërkesa për të refuzuar, për të penguar të paktën turistët rusë në Shqipëri. Duhet të pyes si e pe fjalimin e ti sot në Parlamentin Shqiptar? Fjalimi ti është, i kam përcjellur edhe në raste tjera, fjalimet e ti, edhe ai është tejet i kujdesshëm në fjalime dhe kërkon prej shteteve atë që vetë shtetet mund të bëjnë. Në rastin e Shqipërisë, ai kërkoj që rusët të pengohen edhe si turist. Për arsye se ata, si që u shprehaj, për parafrazoj, se mund t'jenë kriminellët që shkaktun masakrat në Mariupol dhe në Buça. Po, edhe kjo është një, du t'me ndërlidhe me një element tjetër. Në një raport të Shërbimit Sekret të Shqipërisë të para shumë viteve, para shumë vite më falë, njëse muj me konë me datë, nuk muj me, mund tjetë 4-5 vjetës, mos ma mërë një përgabim, është konstatuar njërë prej përfundime të ati raportit, ka qenë se mafia ruse është në prezente shumë në e ka synuar vazhdimisht bregdetin shqiptarë. Dhe nëse kjo është, të më nëmë, përmarin për të mirë qenë, kjo është një element që përmes turizmit, Shqipëria mund të jetë një strehë e mirë për kriminellet, për arsye se ka investitor, potencialë, të cilët mund të imbulojnë njerës që nesër pas nesër ata mund të ndiqen, mund të kërkohen për krime lufte në Ukrajinë. Dhe kjo është, unë menoj që ishte kërkesa nga kërkesa të cilën Shqipëria mund të realizoj. Për arsye, do të jetë e kujdesshme, sidomos në qarkullimin e turistëve e kësaj vere, për arsye se, përderisa e ka thënë prezidenti Zelenski, ai ka informata shumë më të sakta të cilat
e legjitimojnë këtë kërkesë të tij. Do shtojmë edhe diçka shkumbin, paktën nga sa u pa nga seanca parlamentare sot, premtimi më i qartë i artikuluar nga shefi i qeverisë të Tiranës zyrtare është roli i Shqipërisë tani e tutje me zërin e saj pra në organizmat ndërkombëtar. Zoti Rama ndërkohë me fjalë të zgjedhura u kujdes që të përmendte edhe ose të nxirrte në pa edhe faktin që Ukraina nuk e ka njohur Kosovën. Pra besoj ka nevojë për një koment edhe kjo pjesë apo jo? Po, ka nevojë për një koment edhe për arsye se e ka përdor unë më vesh mjaft sakt në këtë rast, në mënyrë mjaft të qelluar dhe është pak a shumë nëse lexohet prej anës presidentit Zelenski, mirë mesazhi i tij, atëherë del të kemi të bëjmë me një kërkesë që do në një moment caktum, jo tani, Ukraina duhet ta shqyrtoj. Unë konsideroj se ekzistojnë mjaft problemet të cilat përmes rastit të Kosovës, tek që presidenti Putin po i përmendte, duhet të jemi të kujdesshëm edhe në kërkesën tonë. Ne, okay, çdo kërkesë, çdo njohje që i vjen Kosovës është e mirë se ardhur. Aq më shumë këtë rast do të ishte një njohje spektakolare po të ndodhte prej Ukrainës. Por ne nuk duhet që të në rend por të përdormi si element që mund të shkaktoj probleme në negociatat që mund të pasojnë këtë konflikt. Për arsye se me asa shifët nga gjithë kjo situatë, Putini është duke e bërë në atë mënyrë që të mund të ulen për negocim të një marrëveshje. Gjë që është e tregon dobësinë e tij dhe Roma në këtë rast, unë them se Roma në asnjë rast nuk do të flasë për Kosovën, por në këtë rast e përdor në këtë rast e bëri një ndërhyrje mjaft zgjedhur dhe që në fakt nuk foli për Kosovën, po foli me shembullin e Kosovës, gjë që konsideroj se është bërë një mënyrë e cila të paktën për rrethana është e përshtatshme. Të pyes diçka për le të themi për Bashkimin Evropian, për Evropën. Sot nga fjalët e Zotit Zelenski dëgjuam një kronologji sa i takon rrugës të integrimit që Shqipëria dhe Ukraina sipas tij kanë diçka të ngjashme, pra që në piknisje. Por edhe Kosova në kontekstin e një vonese dhe ngecje të integrimit ka plot material për të ankuar. Ktu besoj bijem dakord. Thënë të gjitha këto, çfarë janë për Bashkimin Evropian? Pra jemi në një kontekst caktuar. Kosova ka historinë e saj, Shqipëria sa i takon integrimit ka të vetën, Ukraina ndodhet në konflikt armatosur. Pra, sa reflektim mund të jetë bërë në këto 3 muaj? Flasim për një reflektim shtes. Dhe sa shpres mund të ketë Shqipëria dhe Kosova? Sa i takon synimeve të tyre për integrimin? Unë konsideroj që është kuptuar një gabim strategjik që e ka bërë Bashkimi Evropian në raport me gjitha këto vende, pa përjashtim. Nëse flasim për Ukrainën, natyrisht që është bërë, ndryshe do të ishte sjellë NATO në raport me konfliktun si kur të ishte sulmuar një vend antar i Bashkimit Evropian në këtë rast. NATO do të ishte në një situatë krejt ndryshe të angazhimit, sikur Ukraina të ishte antar e Bashkimit Evropian. Dhe me asa kom arrit të analizoj, Bashkimi Evropian ka arrit të kuptoj gabimin e vetë strategjik. Për arsye se ka vendos standarte, kriteri të tepërta në raport me këto vende, pa e pasur idenë se po bën një gabim strategjik i cili mund t'i kushtoj. Ju kujtojmë rastin e refuzimit që bëri Macron për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, aso kohë edhe Departamenti i Shtetit e bëri një deklarat e cila ishte shumë precize,
që ky refuzim i jep aktorëve të tjerë ndërkombëtar si rasti Rusisë, ndikimi të rus, kinez, që të përfshihen në rajon dhe Bashkimi Evropian nuk është edhe për çështje strategjike, edhe nëse nuk janë plotësuar gjitha kriteret, do duhet bënte një hap, po që një hap për te aty një kriterëve dhe të mos i t'ja bënte thjesht integrimin vetëm aspekt teknik të në shteteve. Integrimin në Bashkimin Evropian është çështje politike dhe si i tillë duhet trajtohet dhe në asnjë mënyrë tjetër. Çështja e plotësimit kriterëve unë konsideroj, Rumania është njëra prej vendeve nga më të korruptuarat në Bashkimin Evropian. Por unë konsideroj që edhe si kur t'ishin bërë me pjesë të shembull për të vërtetuar se sa vlen kriteret. Pikrisht, sa vlen kriteret, do të mund të kontrollohej se cili nga këto shtete edhe me një nivel korrupsioni i cili është do të ishte shumë më i lartë. Të jemi sinqertë, ne kemi për flas për rastin e Kosovës. Ne problemet tona këtu janë shumë të mëdha. Po të çështja e korrupsionit nuk është aq i përhapur sa në për disa vende përfshirë rastin e Rumanisë për shembull. Në qartë. Nuk krahasohen rastet e korrupsionit në Rumani me ato që ndodhin në Kosovë. Madje përmes formave të menaxhimit të prokurimit siç është sot për sot e aplikush në mënyrë elektronike, mundësit e korruptimit në procedurë janë njërë pëthujse pamonshme. Në implementim kontrata o pastaj o diçka tjetër. Kështu, gjëja që unë dukë se hinëm pak më e dola ma në thëllësit problemit për me ndoshta në mënyrë të paduar, për ta shpjegu situatën. Çështja e integrimit duhet të jetë çështje politike dhe në asnjë mënyrë çështje teknike. Procedura që kërkon. Procesi i Berlinit. Procesi i Berlinit është një mos e cila Bashkimi Evropian e ka projektuar deri në atë mos sa deri sa të bëjmë nga një reformë institucionale të cilën Macroni e kërkon me ngulm, Bashkimi Evropian nuk do të zgjerohet. Po ky gabimi edhe ky mund t'i kushtoj. Bashkimi Evropian është një aktor strategjik shumë i rëndësishëm, por e keqja e tij është që nuk ka një politikë jashtme e cila e menaxhon pikërisht këtë lloj peshe që ka në nivel botënor. Dhe rasti i Ukrainës, raste të tjera që mund shfaqet tjera, duhet të jenë, unë po besoj që tani tutje ajo strategjia e Bashkimit Evropian përmes se që qumin apo metodologjia e re e integrimit nuk do të vlejë dhe do të marrin masa tjera për që në mënyrë që Ballkanit të jetë ta bëjë një hap shumë të madh drejt integrimit edhe nëse jo një integrim të plot. Falenderoj shumë për bisedën që zhvilluam bashkë. Faleminderit juve.